materialin e asaj pikë shtesë? Të planifikuar. Kurumi plotësohet. Sot kemi 4 pika në rendin e ditës. Kemi edhe një pikë shtesë të ardhur nga bashkia, relacion për disa ndryshime në nivelin e pagave e shpërblimeve të punonjësve dhe personave të emëruar ose të zgjedhur të Bashkisë Gram. Për vitin 2026 të vendimin numër 86 datë 27/12/2024 për miratimin e numrit maksimal të punonjësve dhe nivelin e pagave e shpërblimeve të punonjësve dhe personave të emëruar ose të zgjedhur në Bashkinë Gramsh. Jemi dakord edhe në votim ta kalojmë rendin e ditës bashkë me pikën shtesë. Kush është pro, kundër, abstenim? Është thjesht relacion për pagë. Nivelin e pagave është, por a nuk plati kohën e mjaftueshme për të bërë kjo gjë? Një pyetje kam, s'ka ata procedurën e bërë sepse ne patëm gjithmonë e mundshme të ishin O drejtori i financave, pse ka ardhur me vonesë ky material? Lorina. Ne këtë pagën bazë kemi kaluar një herë, o kemi kaluar. Mirë, po. Prit. Do të thënë si çka ardhën në këtë lloj faze. E para dytë. Por unë më thotë që për fund materialin e shërbimit, pa më shkruar pjesën e komisionit që është shumë e rëndësishme. Ne do të ishte shkurtuar. Nuk mund të materiali sot me një muaj të tar pranishëm, sepse një pajisëm të shkruar në marrë jo më shumë. Pastaj ja të kompromis që unë mendoj që duhet zbatohet të përpunojmë. Pastaj pjesën tjetër. Po do. Jo, e ka për në muajin paraardhës në vjetorin e 2025. Struktura paraqite, struktura paraqite merë votimi tani për ta dhënë si sa të për që mos përsëri në ta. Struktura dhe ku paraqitet për ndryshimet për kase, paraqitet në bashkia sepse merë fuqinë e autoritetit. Po pra ne ka ndryshime. Ka ndryshime struktura vjen paraqite. Diskesin e ato, pa pasur mundin e punojës. Ta shumë për e ka nuk e kemi duhet vinë që stali. Vetë vendimi i kryet vitit për çdo lloj viti, struktura vjen herë po besimin e këtij bashkia. Një qeveri pa marrë po besimin e parlamentit këtë qeveri jo e njëshme. Tani nuk po them shif që mos përsëritet në gjithsesi këtë ramin tjetër. Për vitin tjetër mos po ta them. Duhet procedurë standarde, vjen në ndryshim, nuk vjen pa ndryshim struktura do të kalojë vot besim. Sido që tjetër të respektuar baza ligjore, që nuk mund të ecë me s'ka ndryshuar apo. Mirë, edhe në votim atëherë vetëm 4 pikat e rendit ditës, duke qenë se edhe kush është pro, kundër, abstenim.
Miratohet. Vazhdojmë me pikën e parë për dhënien e ndihmës ekonomike për muajin janar 2026, fondi 6%. Ka njëri që do fjallën? Edhe në votim kur është pro kundër abstenim? Vazhdo me pikën e dytë, për përditësimin e të dhënave të disa pasurive të paluajshme të transferuara në klasa, kalimin e tyre në pronësisë dhe transferimin rifta të konsilit të disa pasurive dhe tjera të kategorisë toke bujqësore për zhvillim ekonomik, dhënë me qeras të pastikave bashkangjitur. Ngrihe pak zërin qëllë. Ky projekt vendim vjen si rezultat i nevojës për armondimin e evidentës pronësore dhe gjendjes faktike në teren, si dhe për të siguruar numeracion më efikas, më transparent dhe më funksional të pasurisë. Nga analizës së bërë është konstatuar se disa prona apo parë kërkojnë përgjithësim, ratifikim dhe sistemik, në mënyrë që dokumentacioni zyrtar të pasqyrojë gjendje reale dhe të shmangë pacarësia administrative apo juridike në parë. Në të njëjtën kohë disa prona të cilat aktualisht nuk janë realizuar për nevoja të drejtë për drejta, paraqitin të efektet të konsiderueshëm për shëndimin ekonomik. Përmes këtij transferimi, ne krijojmë bazë ligjore dhe institucionale që këto prona të aktivizohen, të tërhiqin investime dhe të kontribuojnë në hapjen e vendeve të punës, së rritjen e tyrave komunale dhe zhvillimin e qëndrueshëm lokal. Është shumë e rëndësishme të theksohet se ky proces realizohet në procesin të plotë me registracion në fuqi dhe në funksion të interesit publik. Qëllimi nuk është i vështrimit të formave shtetërore, por menaxhimin më i mirë i saj dhe të dhënat të shërbimit të mirëqenies së qytetarëve. Përmes këtij projekti, ne nuk po të dobëjmë aspektet shtetërore, përkundër, po japim atyre funksionet ekonomike dhe strategjike. Ju ftoj që ta mbështesim këtë projekt vendim si një akt konkret të rritjes së kapacitetit zhvillimor të bashkisor dhe përdorimit më racional të pasurive publike. Këtu bëhet fjalë për disa pasuri, 87 pasuri që ne i kemi kaluar një herë më përpara, por që tani duke u konsultuar edhe me drejtorinë e pronave të Tiranë, kanë dyshuar emërtesa e tyre me qenë se disa prona kanë qenë të transferuara në kasë, është bërë përditësim i disa pronave dhe në ato njësi administrative kur nuk ka qenë të transferuar, është bërë transferim. E para, e dyta, herën e kaluar ne kemi kaluar ato në përdorim, u mendua, u gjykua dhe do të kalojnë në pronësi të bashkisë. Dhe e treta, duke kaluar në pronësi, ata kërkojnë se për çfarë do të përdorin këto prona. Dhe
që janë të pa punuar, të pa zatuar, të pa sapasat kur në relacion shpjegus. Në 44 të ka qenë me baba dhe me mama, gjitha toka. Kështa për të sinë një kishit, kush përbej prej pa baba dhe mama. Tashi, në përfshatat saktuara, i kam marrë toka të ashtu në 75 njëshit. Dhe se nuk të se në disa fshata i ka saktuar ashtu si i ka pas fizit. Tashi, ku bëtë kja, një parcel, që në nërë ku është një parcel, që ka i njohë, ku bëtë kja, pos ma vishë për Kujtimi e ka këtu që është një vendim që i takon Këshillit Bashkiak. Dhe unë si këshilltar, sa më të thjeshtë, unë s'kam asnjë informacion se ku është kjo zonë, kam vetëm numrin kadastral, por numri kadastral nuk është për mua, thotë unë jam. Po një zonë harte, një ku që harte. Hartat janë, po të them që janë pajisur ka regullimin të gjitha pasurinë. Po janë pajisur, po ku i ke planet, pse të s'mund të sjellësh? Po pikërisht pra këtë po të ngresh shqetësim kujtimi për këtë, se unë si këshilltar dhe unë thjesht ngrej dorën thotë pa ditur ku është zona. Po duhet ta bëni para se të vinë materiale në këshill, se ajo votohet sot si on këtë shqetësim çfarë intereson mua sot. Ai ka problemin që vërtet ka kthyer në toka shtetërore, por thonë nëse janë zatuar nga persona me mos ketë konflikte nesër nëse jepet dikujt për një biznes apo dhe mund ndodhin edhe këto përplasje. Këtë e ka, prandaj duhet që të ketë këto hartat. Çfarë ta konflikti do të kam këto sot. Më pas, po. Kjo i hanë qytetarit që dhe ai që ka zënë, për shkak se ka mbill, ne nuk do shkojmë ti për simulim aty. Se plus që është e jashtëligjshme, por do të japet rruga që ta marrin në shkallë. Se kjo është e gjitha, kjo që po bëjmë ne këtë transferim që po bëjmë. Do të thotë kujtimi, do e marrë ai që ka zënë çfarë, do marrë. Nuk do të ndjenjë shëniste, Të konflikt ka prioritet, sepse i kam mbill dhe ne do t'ja presim. Ka prioritet tonë. Ai që e Ishte ka apo mbill, ka ai që ka shkruar, bazuar. Nuk ka të shkruar. Sepse ajo tokë Ja të lutem, o kujtim, ja se ka... Ha, vazhdo, mbaroj. O Dana, 2 sekonda të marrë kujtimin. Po dale se ka fjallën që i shparë të mënë, se këtë e visi. Se mos bëjmë tani si... O kujtim, po. Komisioni këtimit pronave, një shumë toka për këtim, se zonja Adina dhe tjerë. Tashi, këti komisioni këtimit pronave, a ka mas vigjore tashi që komisiona jo dhe të të njosh person të fjallë, apo është shumë për e komisioni këtimit pronave? Ne nuk mund të flasim për komisionin e këtimit të pronave, se nuk dim asnjë se çfarë do të themi komisioni i këtimit të pronave, por dim që kemi një listë në vëzhgim 770 që ka prona të bllokuara. Janë 23 hektarë shtatë. Dhe ne këto prona nuk kemi si kalojmë të Po, o visi, ja një Dana se rëkojë. Ha, po visi, ja visi. indicia vjen nga kërkesat e qytetarëve se do të qenë se bashkia nuk ka mundësi financiare që të bëjë të gjithë tokat se janë 4.000 hektarë, po? Aq ka kërkesa, por nuk është
vazhdison. Vetëm ngrihe pak zërin, të lutem. Ja, isha. Po. Po, tajari. Ja të lutem, dali. Shiko, ajo çfarë konstatoj, edhe nga fjala e lutimit, edhe nga fjala e talimit, është problemi se çfarë ndodh nesër. Dhe me të drejtë me kanë ju e paraqisur. Por qoftë pretendus
interesuar dhe unë mendoj që mbasi bashkia të certifikohet të bëhet pronar, hap pas hapi me fjalë, në rastin konkret, nëse kujtimi i atij në Kisht e ka zënë dhe ka mbjell me ara apo me modull ato tokën aty, dhe nuk ka konflikte me fjalë me njëri, sepse mund të jetë gjyshi i kujtimit procedurës, të çfarë mirë, ta marrë me qira, ai ta punoj, të përfitoj dhe bashkia të marrë qiranë që asaj paguar. Ka shumë njerëz që e bën të punë. Ka shumë tokë apo edhe në qytet, në zonën periferike, që i kanë okupuar, i kanë zënë, por ato janë pronë shtet dhe ne nuk bëjmë asnjë lloj kontrate dhe me qira. Njerëzit janë interesuar, po unë kam zënë, hajde më jep me qira. Nëse bëjmë dot, po do të thoni pse nuk e bëni të gjë. Nuk kemi mundësi financiare për të bërë plane rikëdhimje, sepse janë me mira prona. Dhe ajsa mundësi ekzistojnë hap pas hapi, sepse me ideale do ishte që ne sa prona që janë me fjalë t'i bënim me certifikaci. Sa bëjmë dot? Kërkohet shumë vlerë para. Kështu që por do të qenë kujdesshëm me fjalë apo që shqetësimi fatalistik, që nesër kur t'i jepet me qira, me fjalë të shikohet me fjalë raporti midis atij që e posedon tani dhe nuk është pronar, por keni parasysh ligji për paketën e maleve u jep mundësi dhe akses me fjalë njerëzve të cilët e posedojnë dhe kanë disa vite dhe vërtetojnë, qoftë edhe me deklarata me fjalë të organeve, po them të plejësisë apo përgjithësisë administrative, që e kanë poseduar këtë mbjellje të tjerë. Dhe tu jepet mundësi për njerëzve për ta marrë edhe nëpërmjet kësaj, sepse paketa e maleve presupozon që po bëre një investim në vetë pas një pjesë që nëse realizon pas 3 vite të drejta për ta privatizuar, nëse realizon projektin për cilin ke aplikuar. Kështu që unë do thoshte që dhe të bëhet pronar bashkia për këtë toka që është, se s'kemi asnjë aksesi dhe pastaj pa hapi nesër duke parë ai që e posedon, ai që e pretendon, etj. Po bërë. Tani uzojmë, kam disa pyetje kështu konkrete, lidhe me pjesën e dytë paragrafit të kësaj teme. Ngje po Në kësaj. transferimin e këtyre punave të tjera. A ke një plan faktike ti që sa është numri ose sipërfaqja që ka në bashkisë, kush është faza? Që ndodhet. Me këto të bëjnë prona. Ky thot për ato që transferohen, Që jo ato që transferohen. përfitsohen. Janë dy kategori që po kalojnë. Ato që transferohen po them, jo. Po, ato që transferohen janë gjithë pasur. Ke një listë aty që tek S'ka mas lista si që Sa ai sipërfaqja e një sa sipërfaqja. Sa sipërfaqe? Që i kalon. Nuk e kam Jo, dëshiruar pra, që të pritet ne një prandaj- hektar, 2 hektar, nuk janë. Po. Maksimumi 2-3 hektar. Po. Si kam parë që të shkojnë. Jo, për të pasur një ditë. Po, po, e ke Tani, ata, tani lidhe me këto që kanë investuar në përmjet disa atyre që kanë qenë blokuar, si ka posaçërimit të marrë. Çfarë pasë? Supervesh kanë investuar dhe nuk mund të bëjnë atëherë janë në një bashkë. Se kjo është problematikë që ne hasim me Atëherë, lidhur me këtë pyetje, pardon, dhe shumë të drejtë dhe ne i jemi marrë. Ne kemi 4 fshatra në gjithë territorin e Bashkisë Gramsh me toka të pagura në to. Është fshati Buçari në Sinë Kodovjat, është fshati Sërgit, Kalaj dhe Kri. I jemi drejtuar drejtorisë qendrore të ASHK-s për çështjen e azhurtimit, kemi bërë kontakte të pasëshme dhe sot po të dje në ka ardhur një shkret, na kërkon informacion para për Buçarit. Dhe ne do vëmë në dispozicion, sepse nuk i kemi në bashki, por i ka zyra e hipotekës këtu në Gramsh që tani i ka kaluar, dhe kemi marrë informacion, unë sot kam qenë në takje edhe me Landin, sepse ka informacion, edhe me Nerëndë, sepse ka informacion, komunikova me drejtoreshën e Pasanit, na sjellni një shkret zyrtare çfarë duhet të vëmë në dispozicion zyrtarisht. Dhe ne kërkohet amatokot, kërkohet regjistri, kërkohet i pronave, kërkohet lista e fermerëve që kanë përfituar etj. Dhe do të realizojmë hapi parë për fshatin Buçar, që ato
me fjalë duke ditë me çfarë ka mbjell, apo atia që por ka dhe njerëz kështu që e ka patur gjyshi jo dhe gjyshi. Unë s'kam treguar asnjë lloj interesi deri tani. S'kam vaj, por s'kam parë asnjë lloj gjë. Tani që kanë me posë për shtjetë, po të dua, kanë me gjemuri. Po çfarë? Shiko, bëni një takim dhe atëre, po e nëse ma leo për arbitrin se e kërkoj kështu. Atëre jemi në fazën përmbjuese të gjithë dokumentacionit që fol Ministria e Pushtetit Vendor për të paraqitur Këshillit Ministrat. Ne kishim përgatitur si bashki 10 zona shkollimore. Për shkak të aplikimit online që kanë bërë qytetarë të ndryshëm, Ministria e Pushtetit Vendor na ka rekomanduar edhe 6 zona të tjera. Janë 16 zona që do dërgohet me fjalë pranë Ministrisë Pushtetit Vendor për të miratuar me vendimin e Këshillit Ministrat dhe për të dhënë mundësi. Ka aq hapësirë, po jam thënë se kur themi një zonë, kur themi liçeni Zi përfshihet e gjithë Levia. Kur themi liçeni Dushkut përfshihet aty gjithë Grabova poshtë, sepse ajo e përmbledh. Kur themi Rome Kukur përmbledhet një sipërfaqe shumë e madhe. Inshallah njerëzit patshin mundësi dhe para dhe dëshirë dhe përkushtim për të përfituar nga kjo. Jo. Interesim, me fjalë. Në Gramsh janë mos gaboj diku me 90 aplikime që janë bërë. Ka aplikuar atje. Dhe nisur nga ato aplikime, Ministria na ka rekomanduar në zyra që përkatëse që merret me këtë punë, na ka rekomanduar për 10 zonave që neve kemi menduar, dhe u bëjë them 10 zonat që kemi bërë ne. Kemi bërë liçenin e Dushkut, Balnezi, Grabova Sigur, Pisha e Serlikut, Rovi e Kukurit, Kanoni i Voltës, Kalaja e Rdhenjit, Mali i Koshnicës, Ujvare e Sotirës e tjerë. Por, për shkak të këtyre aplikimeve, janë rekomanduar dhe ne kemi përgatitur edhe relacionin edhe dhe hartat janë bërë me koordinata ne nuk kemi mundësi të bëjmë, por e ka bërë Ministria me zyrë për kaca me sot mos gaboj ne mbyllim gjithë atë, ja u dërgojnë paraprakisht Ministrisë për kaca, zyrës për kaca që merret me këtë punë dhe shumë shpejt me fjalë ja bëm dispozicion për të marrë mendimin e Këshillit të Ministrave. Pasim dëshirë vullnet dhe para për të bërë nga këtë gjë. Mirë, faleminderit edhe më tjetër atë. Kush është për kundër abstenim? Miratohet. Vazhdojmë pikën tjetër. Për miratime të ardhurë të trashëguara vitit 2025. Shkollës në qeshën e qore të rejnës, ka të qenë 8.000,
që do fjalën. Po kujtim. Po i keni të informacion? Kam undra në sa i përket projektit, po kam dhe në tonë pyetjet e konstitutive të rrugës. Unë faktikisht jetojnë nga Jona Kushe. Tash do të pyej, do të marrë pjesë në pyetjen e kryetarit që Lagja Jona Kusha ka 100 metra katror. E para, e dyta. A ka për të kryer bashkia krahas rrugës kryesore për rrugat kryesore? I bën bashkia për një individi se nuk përdi se ne jemi 20 familje të bajnë thesin në krahasin në sjet, edhe se na mund të kafra se s'kem plasor për marrë. Tjetër. Tash të kalosh ke skandal të shef, për kam formë diskutime të bëjnë. Ke lagja, ke dyqani, i fajnë të lagja të i natyrës për mosë. Nuk e përfshirë dhe 6 fajnë që janë të ambjentit të të. Do të shikojnë në diçka, njërë se veni ke fshati dhe investojnë, duhet investojnë. Nuk e ata, sa në shumë. Po të vetë pak kur qytetë, se të ashtë qikosh anën tjetër, dhe që ke lujishta ke një lagja të të nështurbi zotit. Të shturb të shikosh atë përkisha është në atë gjendë, dhe mune, ka dhe për ty, 7 qenë, asin tem, 7 makina, kanale. Të shik, nuk e ti përshikare, përshimir manda, të përkisha të ashkia, afkima, të vetë pak investim të kur, dhe mund të që të përërojë qytetit, se qytetit jetë forëse kryesore, jetë të kurin dhe natyrës dhe fshatit. Nuk jam në ata një mëzë mërë, shikoj punës dhe të bëjmë lavazan dhe dani lapet. Kërë konstruksion, edhe sovjetë, edhe qartire, 3 nxënës, 2 koksh, 1 ish, 1 shpidra. Unë bëj një bashkalla të dërë, se nuk të kasma dhe do me dojnë sa të rritë dhe më. Unë bëj një bashkalla, e kam rritur 3 herë, po të bëjnë 76 ditë pa drita. 76 ditë pa drita. Nuk ka. Aty shkallë jam bëraj shkeq, se i natë këpata, që në të se 23 matë në gjënë, jam rëzuar me shumë në nëse shkallë jam njërë në të se 2 drita nuk ka nësët. Duke më majtër e provova vetër, se pankojt e lajtë. Po të jetë në dritë, në se dritë, në pe pankojt, në me tasa pankojt. Po një mira në gjithë në vitër, e tjetë, dhe të mirë. Do të fillojnë pak të nga qytetit, të fillojnë pak qytetit që dhe në peshatit, të fillojnë pak qytetit, të është. Ka gjene që duhet përmirësua shumë, ishte që të klarë, bin medicinale, bin naturale. Kasë në dhe nga të bashkë në kujtime është i kreti, unë s'ka folë, po banjët e në banjët nuk vjetë ke lokali i banjët. 7 banjët të ambjentit atyre, 7. Dhe në tyra më përë. Ju s'pajë nga një lujën që e që në gjata në shtur pizori, nuk pas e kanë 10 milion, 20 milion, 30 milion lekë tjeta. Por po janë 2 milion për banjët e mire, dhe në sistemorë mos dalë nga jo, i spliku, mos me thamë janë nga ti. Dhe janë të turë, ka vërë të kanë që të shtura, 7 banjët. Në ti që krezi 3 banjët, a i 4 sa e tjetër, unë në 2 banjët, dos që a 3 banjët, a i tjetër, a i marë prozeti që i se kusari një banjët, dhe banjët edhe në kërorë, është qyteti jo në kyrë, e në një nësë në kërë, pa që, po dhe që i në një kose, po një janë naturale që të në shësë, nuk ka mejtë, as me kërkerë, që ta marë për kapitashtë. Po visi. Se mbarojmë një fjalën gjitha pasaj të japin që mos të rrimë me pyetje përgjigje. Po,
që ka Edhe më shnojni diku të që që materiali nuk është shqyrton komisioni dhe jemi detyruar që ti shprehim ndjenjen. Pyetja e parë është drejtor, sa ka qenë raporti me vitin e kaluar, shumën totale të ardhur të trashëguara? Kemi rritje, kemi një nivel, kemi ulje. Nga të ardhur të trashëguara, sa është parashikuar për detyrimet e prapambetura? Si zë, dhe palëve të treta, subjektet. Shpenzimet operative, raport me vitin e kaluar, në vit, ku qëndrojnë? Se ato janë dhëna thelbësore të dokumente, sepse ne nuk mund të flasim me terma dhe përqindje. Dhe katër, lidhje me parashikimin e zërit për rekonstruksionin e rrugës në lagjen 85 e kuzinë e baterive. Në 27 dhjetor 2025 ne kemi ngaluar me grant ndjekin në projekt të nga vjen të ta shikosh sepse do kemi qik dhe korrekt sepse do kemi kohezion argumenti që marrim vendim që ka dalë një projekt nga zyrë urbanistikës dhe një shumë e miratuar dhe pastaj im pa pasi viti bëjmë netën miratim dhe kjo duhet parë, do të thënë që ku ka qëndruar dhe pse nuk është realizuar atëherë dhe pse është parashikuar tani. Ky duhet një specifikim. Sepse më i mend që ka qenë diku tek 9 milion, afro 9 milion lekë për këtë projekt dhe ishte me grant. Tani vjen me tarë të trashëguar. Po, faleminderit. Të kush do fjalën ta ja, po lidhur me këto që trajtoi Bardhi, unë po ja lë eri, sepse janë shifra, pretendojnë këtu. I kam Shifra janë vendarku, po ka qenë pjesa. unë po përpiqem të jap përgjigje me fjalë të kujtimit dhe realisit. Një problematikë. Unë nuk i heq asnjë presje kujtim problematikave që ti trajton. Por gjithkush ati ku i jeton di atë problemin hallin që ka, po them, të grup shpive, të lagjes, ku i jeton e tira apo dhe të qytetit. Ne që jemi për ditë në kontakt me problematika më të ndryshme, kemi ca hallet të tjera që nuk po them që ne jemi idealët dhe se peshojmë gjithka atë që duhet, por kështu është menduar. Është vërtet që ne kemi ndërhyrë, kemi menduar të ndërhyjmë për shembull në fshatin Rrenjës, lidhur me shkollën dhe ambulancën. Aktualisht, aq pak nxënës sa janë në një shkollë e madhe që ka qenë ndërtuar, por po them është e tërënshit dhe nga dita në ditë rrezikohet që ajo të shënët zë njerëzit brenda. Aty ekziston një objekt që nga koha e monizmit, i ndërtuar në gur dhe me konstruksion të rregullt, për ta bërë edhe dy ambjente klasa, për të bërë edhe një ambjent ambulancë, sepse ata njerëz që janë atje s'kan për shkojnë as nuk të bëjnë shkollën dhe as nuk bëjnë të kryer shërbim shëndetësor. Ashtu si e kemi çuar mendje për shembull për shkollën e Skënderbegasit, e cila është në Shqip. Ajo është në Sovjetin me çati gabizisht e shprehur. Pra kërkon hidroizolim. Ashtu si kërkon edhe kombit hidroizolim se janë disa dhoma ku jetojnë nxënësit që pikon dhe nuk jetohen më atje. Me të drejtë shumë drejtë visi për shkollën e Lenijes që është rrezikuar me fjalë. Ka qenë një objekt diskutimi me fjalë brenda për brenda administratës së bashkisë me fjalë se ku duhet të ndërhyjmë. Do të bëjmë shkollën e Skënderbegasit që është dhe shkollë e mesme, apo do të bëjmë
afër dhe mund të po kështu është menduar edhe në Këshill e keni miratuar e tjera të mëra. Por është mëse e vërtet me fjalë, por mundësitë financiare janë të tilla që ne në kompleks me fjalë kemi rreth 1 milion ose 1 miliard lekë të vjetra, 100 milion lekë për investime. Kaq është mundësia e investimeve që bashkia ka në hartë në kohortimin. Ne kemi investime dyveçare, siç ishte për shembull po të mashave që bën urbanizimin dhe për rrugë në fshatrat më të mirë. Dhe kemi detyrime për të. Ne marrim projekte, për shembull për
përgjigjet ndaj parë. Dhe pak më avash. Për shpenzimet operative. Kam përshtimin që këshilltari jo më kote pyti për... Jo, pyetja ishte nga përshtimin se duke qenë se edhe në buxhetin që bën shpenzimet operative ishin goxha herët më të rritura se kam përshtimin prandaj ishte pyetja. Mirë, ka tjetër edhe në votim atë. Kush është pro kundër abstenim? Mirë, s'ke, ka ndonjë diçka tjetër? Jo, nuk është. S'm ka ardhur gjë më informacion, Mirë, atë pimi kafë. Faleminderit për... Çfarë është kjo tjetër?